Njeriu e mban fatin e vetë të varur në qafë. Në moshën 5 vjeçe, jeta ishte e pamëshirshme me të dhe e humb baban. U rrit me shumë dashuri nga nëna dhe antarët e tjerë të familjes, në një familje që ruante traditën dhe ku nëna sfidonte gjithçka për fëmijët e saj. Ku respekti, mikpritja dhe dashuria për njëri tjetrin ishin në vend të parë. Si e vogël, pe 5 vjet kam qenë, kam rojtu në Resnjë. Babën e kam patu, ka qenë Serbia ere. Babën e kam patu gjandërma. Në Resnjë, ato 5 vjet ose 6 vjet, atë bukuri, atë bajmant, mirë si. Pas taj ma vonë, jo, mirë. Jo, mirë që... Keni kaluar periudhë të vështirë, po sidoqoftë jeni shpërblyer pasi fëmijët i keni mirë, të rregulluar, besoj si se shpërblimi ka dalë mirë, ama babai nuk më rrojti. Ju ka lënë të re. 38 vjeç. Ka vdekur. Ka vdekur. E na ka lënë të vegjël të tërë, nenën e kam patur nga Shqipëria, gjyshe nga Shqipëria, nuk kishim njerëz të madhe, po me gjithë që ata që s'kishim njërëzit gjeni nga kanë dibuar, e kemi patur e gjyshi në Amerikë, doli e gjyshi nga Amerika, nga doli Zotë, nga Drgovi, u rritë, u bëmë, po në nga qete, po e kishë dorë të thyrë. Ashtu u thyë, në mes të mirë që u thyë dhe mbeti sakat nga dora. Me në dorë me ata e vëtite matina nuk ishte me korentë, ishte me dorë. E me ata qepte, me ata u mësova edhe unë, e nuk u dava nga bami. Edhe motra ime me madhe, edhe jo u mësua, po nuk e vazhdojti ajo, unë e vazhdoja. E me ata, si përfundivun, ashtu ka betur ova qepse, me ata kemi kaluar, kemi mbil duan, kemi punuar. Edhe jashtë, duani ka qenë për bua, rova qepse, o borë, lule kam patë me rakë shumë të bajë, këto gjërë të që. Njëriu duhet të di mirë se nga vjen, që të jeti sigurt ku shkon dhe si vepron. Unë jam nga fshati Arvati Prespës, vazhdon rëfimin e saj, nën Hetemia, duke na bërë edhe më kureshtar për të dëgjuar historinë e jetës së saj. Nocioni vendlindje si për shumë të tjerë, edhe për të është frymëzim dhe preokupim. Shkollën e vjoj në Kranj dhe sot e kësaj dite i ruan dëftesat të cilat janë të qëndisura me shkronjat e arta të gjuhëson amtare. Garvati janë në Kranj shkollën. Filorën. Pa në atë kohë nuk kishe 8 vjeçare, 4 vitë filore, i zilin edhe 8 vjeçare me ato 4 vjetë filare. Ajo që në ra në sy, është se dëftesat janë në gjuhën Shqipe. Po, në gjuhën Shqipe edhe s'ka shumë që e kisha dëftesin, tani se di ku e kam.
E me mendje ti me thash, po që më duhet këtë dëftesë, tani unë u plaka, që i roj këtë dëftesë, edhe nuk e di ku e lash. E ka patur dëftesë. Po si do qoftë e gjetëm. E gjetëm dëftesën, do të shikojnë shikuesit. Edhe pse ishte në zënës e shkëlqyër, vendosi të vijoj profesionin e nënës. Teksa e shihte të ëmën duke qepur, edhe asaj çdo ditë më shumë i shtohej dëshira për t'u bërë rroba qepse. Ajo dhe fëmijët e tjerë e kishin idol nënën e tyre, sepse ishte një nënë e cila mbante mbikuris peshë gurësh dhe kohësh plot travaje. Ku hapat e jetës përkonin me hapat e ecjes në përmbarim. Unë mësonja në shkollë, mësonja shumë. E të gjithë mësonim. Mësonja edhe më thoshim të shkollë një përbësuse. Me 3 vjetë kurs dhe shkup. Unë nuk shkova. Mamin e kisha roba qepse, thosha do mësojmë roba qepse. Mami më thosh, mos e zame, do mundosh, po shko. E që 3 muaj e do t'jesh mësuse. Jo, i thosha, unë e shoqë që ti për nëzirë paran të mave, edhe unë do t'ri nuk shkoj, edhe nuk shkova. Nuk shkova për mësuse. Vazhdove për roba qepse? Vazhdove roba qepse. Roba qepse, kam qenë të rjetën. Të rjetën për qepur? Tani e kam lanë të qepur, që ka mund të leshë dhe që kam qenë aty mirë. Ka një 3 vjetë, ashtu. Sa vjetë keni punuar si roba qepse? Roba qepse kam filluar që 15 vjetë. Ka qenë në atë kohë, ka qenë, i thoshin, kolektiv. E më kanë vënë atë në 4-5 copë shatra, katunde, që qepnja. E vogël isha qepnja, 15 vjeçare kam qenë. Qepnja më vonë si u martova, e vazhdova këte. Keni qepur në shtëpi pastaj? Po në shtëpi jo, po për të gjithve. Kusht, roba qepse, roba qepse, pe ku do vinin që qepnin dhe mua. Mban mend çfarë ke qepur për herë të parë? Për herë të parë kam qepur në fustan për vete. E ere kam qenë një 12 vjeçare. Që ku shkojnë në shkollë, edhe këthe virim në mëngjes, edhe këtheshim në drejke në shtëpi, përsëri shkonim pas drejke në shkollë. Unë datë kohë që vinja, nga mëngjesim në drejke vinja në shtëpi, pushim që i bënja mamit kopsa, kisha merak. I bënja kopsat edhe shkonja, i bënja ato detyra që u jep të mësuesi, shkonja, kthesha, ashtu ka kaluar kohë. Si gjithë të tjerët që jetën e kanë për plot kronika dhe simbole, që nxjerri në pah historinë e tyre, ashtu edhe nën Hetemia kthehet në kohë dhe tregon se si takon njeriu në jetës dhe nga fshati i saj kalon në fshatin Bellocerk, për të vijuar vite tjera të jetës. Në atë fshatun kam jetuar 17 vjetë. E jam martuar. U martove me si i thoni ju në fshat, në presp, me shkuz apo e deshe? Me shkuz edhe buri më ka gjetur. Ku e takove? Të drejtëm. Po. Të drejtëm. As ta koshin fare, unë thosh unë e dua, me të fjallë, për ndryshe jo takime, jo takime, në atë kohë s'kish takime, s'kish, e kishin për turp, jo. Bashkëshorti qëfar ka punuar? Bashkëshorti ka punuar në shumë punu, kur ka qenë kolektiv, ka qenë për fshatrat, ishtë një fshat Potmoçan, ati e ishte punon të si mi math ati në punëtorët. Më vonë ka qenë në Strugu, ka qenë në Azarlena. Ati nuk mund t'i din të një gjëja, ka punuar edhe vete ati. Më vonë në Resnje, po në fillim që dhe aroj ka qenë sekretar. Në fillim ka qenë sekretar i komunet, në Resnje. Më vonë i ndrovi këto punë, më në fundë, në rejshin ka punuar. Këtu të këne në presp, fshatrat kanë të njëjta tradita. Duke dashur të vërtetoj se tradita e familjes së saj do të vazhdohet edhe në shtëpin e bashkëshortit. Bë dasëm? Jo, dasëm nuk u bëmë se në atë kohë më vdiqë vjeri. Ishte në
Argentinë. Edhe erdhi lajmi që ishte vrarë, edhe dasmë nuk bënë. Ashtu kaloj ti. Për ndryshe, në qoftë se bën një krahasim atëherë dhe sot, dasmat, tradita në dasma, është e njëjtë apo ka ndryshuar? Po, shumë ka ndryshuar. Për shembull, në çfarë ka ndryshuar? O ka ndryshuar se ndonjëherë kishte të tjera tradita, e banin dasmën 2 ditë, 3 ditë në shtëpi. Me konak, burat i vinin veç, gratë rinin në dasmën, në shpine ku martohet dasma, ku ishte. Burat vinin konak, vinin. Edhe ishtë ndryshet, a tani në për lokalet. Ndryshet është. Po fshati nga fshati dalohen për nga traditat? Nuk dalohen, jo. Në atë kohë ka patur shumë mundime. Kushtet nuk kanë qenë. Edhe kanë, nuk e di si të them, kanë deruar më shumë. Kanë pasur më pak, por kanë më pak, kanë më patur më shumë kanë deruar. Edhe tani nuk themi nuk të kone, nuk u, edhe tani derojnë, bëjnë, po tani është më letë. Tani nata me ditët, a e natë kohë, nuk i shkolla, i shef shtir. Po, e kaluam, mire kaluam, jemi nderuar. Me ati që s'kemi mundur, i kemi përparuar, mire, në regu. Ajo është stoike dhe e prerë, se duhet të duam traditën. Ajo lidhet me trualin dhe kulturën tonë kombëtare. Nëna thot se nuk duhet të harojmë oxhakun, sepse është simboli jetës. Vazhdove jetën në këtë fshatë? Në këtë fshat e kam jetë. Pasa vitesh, Zoti u gëzoj me fëmi? Po, Zoti në gëzoj me fëmi, fëmi dy të parë kalua në ku. Pa jetë, dy, ta tani, këte kam më të vogullë, kam më të madhi këtu në këtë shtëpi. Dy djemë. Atmosferën e ngrohtë familjare, që e gjetëm tek familja Murati, na bëri të ndjehemi edhe më të përmbushur. Deshëm pareshtur të dëgjonim rëfimet e nënës, duke pohuar me kokë dhe duke ja puthur duart. Peisazhet e udhës së gjatë të nënës me familjen përcjellnin argumente historike dhe pasoheshin me rëfime plot preokupime jete. Nën Hetemia tregon se profesionin e robaqepses që kishte trashëguar nga nëna e saj e punonte pa ndalë. Gjirë tash pe kudo kanë erdhur që kanë qepur, të Suedisë, të gjithet shtetet jashme që kanë qenë pe këtu, në Amerikë, në Australi, kudo kanë erdhur, kanë qepur të mua. O është punë e lodhshme? Po ta kesh me merak, nuk është e lodhshme. E kam patur me merak edhe nuk kam lodhur, po kam qenë e zonë shtëpije, Edhe atë e bëja më shumë qepja natës e ditën. Se kishim të rrurë të dalë, më shafirë veti isha, edhe jam munduar shumë, po nuk bësh rënduar. I kam berë. Në regull ka qenë. Në regull. Burën e kam patur, dy djemtë. Po në filim kam qenë me vjerë, me kunatë. Kemi dajnë të rrë 17 vjetë në një vendë. Më vonë jemi ndarë, neve i bëmë shpitë këte, ata mbetë në ndë kunati me virën. Më vonë kunati shkoj në Amerikë, virën e la në ishme të e la në shpi me dy lipat, më dhinë bëj vjera e morë në shpi virën. Aty me mua dajti 15 vjetë, me mua më vonë e kanë marë në Amerikë. Kemi kaluar mirë, mirë kemi kaluar. Për të, familja dhe fëmijët janë gjërat më të çmuara. Ajo i shoqëron fëmijët
dhe banon me ta në Prishtinë edhe gjatë studimeve. Kemi patë vëmbekëtësi, të vëmbekët. Ka fillimi shtëpi të bashkë, nuk u shkollaj. Edhe ti shkollosh fëmijën, nuk u shkollaj. Fëmija ere djem të filorën edhe tetë vjeçaren e bërë këtu. Filorën në fshatë, tetë vjeçaren në Potmoçan. Fshatin Potmoçan. Më vonë pasaj duaj të dilin jashtë, të vinin, u hapa ere Kosova. Buri më shkoj të ja gjashtë uaj në Amerikë. Unë isha vetë, unë i thosha do të aberi shkollën në Shkup. Si në Prishtinë nuk e arim dotë, duhet të arzhe me shumë. Ajo i djali ma thash, unë do shkoj, thash të gjithë shkojnë në Prishtinë, e unë të vetëm dhe Shkup jo. Do shkoj kam qeftë vetë në Prishtinë. I dërgoj një letër babës vetë edhe ajo i thotë ti do shkosh në Prishtinë. U gëzua. E mirë, shkojti ajo në Prishtinë atë botë, ka shkuar 71 në duket. 70 në kemi rrë në shpitë, 71 ka shkuar ajo. Motë në tjetër, i erdi koha këti, ky ka vajtë për 6 vjetë në shkollë, ky i vogli. Edhe i madhi shkojnë në 6 vjetë. Për qëfar vjoj studimet? Udo? I madhi, për qëfar vjoj? I madhi për dentist për dhendë. 4 vjetë e bërë, edhe erdi këte. A ju e vazhdoj ti. Mira ma gjatë asaj kohë, neve, dhe këtu nuk mundej ti shkollostim. Unë isha rova qepse, e buri me vendosim ma në Prishtinë, me dijem të të ri. Kam dendur 4 vjetë me dijem të unë, në Prishtinë. Qepnja, edhe ati dilte para e mirë, dollat bje. Këtu të qepje 3 fustane, ati 1 fustane, ashtu që dilin të aratë. Po, mi ata dilja shisnja dhe maldë. Në pazarë, si i silte buri, i silte atje, shisë gjedhe në mollë. Edhe këshu e kaluam. Edhe djali i dytë përfundoj? Urdo? Edhe djali i dytë përfundoj? Po, djali i dytë. Djali i dytë i thamë, ti do të shkosh në Shkup, i thamë. Do të abesh Shkup majdonishtë. Majdonishtë e në të kohën në Shkup ishte. A i tha jo, tha, ku vete vëllaj, tha, edhe unë, tha. Kur vendosë që ashtu, ajde, tha, buri, tha, dhe të vej edhe ajo. A ere, më vendosë edhe mua, edhe ti do të rish me dijem të këtu. Me në toho, si do rish, si do bëj, si do mësohëm. U mësoha, shumë bukur kemi kaluar, shumë mirë kaluar ma të jemi ata që nga mbani në banesët, shumë mirë. Edhe dhe risa ju ishit në Kosovë, në Prishtinë, bashkëshorti vijon të punon në jashtetë, ja po? Bashkëshorti këtu. Ishte këtu bashkëshorti? Ajë këtu, denti me nanë në vetë. Me nanë në vetë, denë në vetë kurati, shkojti me kurati në Amerikë, a e ata shkuar të 70-ën, ka shkuar dhe Amerikë. Edhe beti me nipat, me dim të ilan ati, ama unë i mora këte i hoqa, më këllash vetë. E mora vjerën këtu edhe djemë këtu. Djali madhi i kunatit ishte me një mosh me djallën tim të madhi, edhe shkuan në Prishtinë. I voglin beti pas 3 vitve shkojti në Prishtinë. Rëfimi për to është një rëfimi vërtet i cili të mahnit me originalitetin. Portreti i saj shtron jetën e një familje tradicionale, e cila tregon sfidat, ambicjet, preokupimet dhe që paraqet përgjigje për shumë pyetje mbi nënën shqiptare ndër vite. Djali e mbarojti shkollë, djali i madh, 4 vjet, hedhi në shtëpi, a ere duhet të vinja unë në shtëpi, se vite djali në shtëpi, bëjshin të dy, djali të tjetër të këtë të linja atje. Mira masi për fat ati doli një puna i doli në Dibër, ndenti një motë, edhe buri më tha, ti tha, me që djali shkona ndhe, unë do bëj si jo bëj këtë mot, rri edhe një mot me djali të atje, me djali në titër. Dajnë të e një mot atje, ky bazhon të vizaton të shumë, muzikë, bante, vinde në për muzika, e si shkova onë, ky studimet i ka bërë vetë, djali vogullë. Djali ma thrurir një motë në Dibër edhe erdi
u punësua këtu në rest. E kështu e kemi kaluar. Do me thanë, s'ka qenë e lehtë për t'i shkolluar fëmijët? Jo, nuk ka qenë e lehtë. Jo, jo, s'ka qenë e lehtë. Edukata e lartë e saj dhe të shoqit, mundi dhe sakrifica si prind u shpërblye. Dy djemët e saj sot punojnë në Presp, njëri dentist e tjetri mjek i përgjithshëm. Të rritur në familje me nder në Bellocërk, ku tradita vazhdon të trashëgohet. Nusja e djalit të madh Shqiponja shkon pas hapave të nënës Hetemije dhe vazhdon traditën me shumë kënaqësi. Jam nga Kolonja, një rreth më poshtë nga Korça. Jemi rritur mirë edhe neve, ishte, jam rritur në kohën e komunizmit. Po prapë, mirë, e kemi kaluar mirë atjet. Ka pasur dhe ajo vështirësit e veta, po... Shkollën atje kam kryer. Kam kryer gjimnazin aty në rrethin e Kolonjës. Kur e mbarova studimet, atëre u hap Shqipëria. Edhe si të gjithë shqiptarët që morën rrugët në atë kohë, edhe ne kur u hap dhe shikonim për më mirë që të dilnim për jashtë. Fati edhe ishte isha këtu, të gjitha këtë familje të mirë. Si u takuat? Si një, një kemi një kushrin, disa kushrin të përbashkët, kur u hap me njërë Shqipëria dhe këtu. Janë të martuar në të njëtim fshat? Jo, ata janë nga Shqipëria. Po? Ata dhe i kanë kushrin këtu. Po? Edhe i kishin ardhur, i kishin parë këtu familje. Edhe erdi bashkë shorti aty bashkë me nanën. U pam, u pëlqyem. Ne bëm, u martuam. U martuat me ceremoni, u bë dasëm? E bëm një dasëm të vogël. Ju keni parë edhe në Shqipëri, në Kolonjë, si po, bëhen dasëm, po, edhe po, këtu. Po. Kam dalime? Po, janë përafërsisht të njëjta. Janë ato, po i shikoj traditat e vjetra të Kolonjës, ato janë edhe këtu. Edhe Shqiponja është rritur në një familje ku është ruajtur dhe është trashëguar me shumë kujdes tradita shqiptare. Madje ka pasur fat që ka vijuar edhe jetën bashkëshortore te kjo familje, ku çdo ditë mëson nga nëna Hetemija dhe së bashku bëjnë që çdo gjë të jetë e përkryer. Ju pëlqejnë traditat e vjetra? Po, po, unë jam mësuar, më jam rritur me ato tradita, edhe më pëlqejnë edhe ato. Keni dëshirë të zbatojnë në familjen tuaj? Po, ato i zbatojmë akoma, i ruajmë ato tradita këtu. Sofra e familjes Murati nuk mund të paramendohet pa ushqime tradicionale, prandaj kërkuam që të na tregojnë disa receta të Prespës për të begatuar fletoret me ushqime të Prespës. Ato ushqime që i dinja, ato i di përsëri, po i ka marrë si nusja. E kam nusën të mirë, edhe të gjitha, kjo i kam marrë që i banë, gjitha. I përgatisim të gjitha, nëna na i kalen të gjitha gatimet këtu. Të Prespës janë këtu që nuk i kemi patur në Shqipëri, është ashllamaja, që nëna e bën shumë mirë. Revania. Revania me pekmes, po gjithashtu. E bën byrekun me peta, me snikun që i themi neve. Edhe atë dhe po na i lë neve. Po me snikun e din të gjitha, po jo. Jo. E zëm brumin, e lëm pak, e dajmë pjesë-pjesë, e lëm pak të zbutet, kemi vën mish pule, ose edhe pe qingji, pe ashun, mundet, e zjejmë, petët i hapim, i pikim pak në shporet, edhe mande, mishit jeti zirë, edhe qepën ja edhe mishit edhe tithi, e marim e shtrojmë, po marim edhe mish branda edhim, pejtëve duke shtruar, edhe mish do t'i dhem kur të barohet edhe më përmi lakror, përmi. Ato i shtrojmë edhe i pikim, shkurtim i shtirash, se këtë e din të gjithë këtu në vendin tonë.
këto. E ti në presë, po, po se dimve dhe tjera. Po, po se di, mundet. Edhe i themi një fli. Ande në Kosovë, fli, thoshin. Ne dhe këtu i themi palanik. Ose palanik. Palanik. Një loje bojë si flia? Flia është zire ndryshe, që kam qenë në Kosovë. A këtu e zem me... Me hirë. Me hirë. Me hirë. Me hirë, ose me dhalë. Edhe e shtroni në gjithë tepsin, apo... Jo, e, ajo flia palaniku? Është... I dhe po. Pejt e. A kë palanik që i thejmi neve, i dhe fisht pejtën, e mesaq. E pikim. Edhe edhe me lyrën. Edhe bëhet e mirë, me dhe fundë, si barojmë gjithë ato e gjithë 10, 5, 15, 20, sa të duash. E me dhe fundë, e prejt, edhe e pikim. Fillim e pjekim pak mielin, e vëm të ngrohet pak në fur. Pastaj në një tenxhere të madhe, edhim gjalp me qumësht, edhe kur merë valë qumështi me gjalpin, atëre hedhim mielin dal nga dalë, të razoj mirë, bëhet një brum, një mas e but, jo shumë e fort, atëre fut në një tepsi e shtrojmë, futim e pjekim, e presim mirë edhe piqet. Kjo është një ëmbëlsirë që... Nuk është ëmbëlsirë, e kripur është. Po e kripur, po edhe... Mund të hash edhe me të kripur. Edhe me sheqer mund të hahet. Po. Që e kam gjetur këtu, edhe më ka pëlqyer shumë, është tradicionale këtu, që nuk ishte në Shqipëri. Këtë që sa po tha mami, Ashlaman e adhuroj, edhe gjithmonë që e bën, kam qef që ta shoh se si e bën, se... Do më thënë, edhe është diçka e veçantë që nuk e ka kudo, por është edhe e shishme. O ta marrësh mjëllë, në fillim mjëllë, ta vesh pak të piqet, o ta eqë vinyantë, tjetë i ftotë mjëllë. O ta shkosh në sitë, mjëllë i tje mja. Edhe atën, do të marrësh lyrën, gjarpin, ta treqë, o ta eqë me masë, do të eqë një masë qumësht, edhe dy masa uja, o të eqë edhe pekmes. Pekmes për mani, ose pekmes për rushi, ajo bëhet e mirë. O të eqë, o të eqë sa për herë, për ndryshe do të eqë edhe masën me sheqerë. Edhe kërë marrë vala jo, mili që ke venë të që të piqet, të jeti ftotë, jo të jeti ngrotë. O të eqë në te, o të razoshë. Në tepsit e prejt, e pik, edhe gati është. Në këtë familje, çdo gjë shkon zinxhir dhe trashëgohet nga brezi në brez. Këtë e dëshmon edhe Ema, vajza e Shqiponjës dhe mbesa e nënës Hetemije. Unë fillore në kam kryer këtu në këtë fshat. 8 vjeçare, do më thënë 4 vitet të tjera, i kam vazhduar në Podmoçon, si babi, si gjëgjaj, si vlezrit. Gjimnazin e kam bërë në Resnjë. Ishte viti, do më thënë ishim gjenerata e dytë që mësonim në gjuhën Shqipe, në Resnjë. Dhe fakultetin pastaj në Tiranë. Kam tani 5 vite për bëjt që jetoj në Tiranë. Po, ashtu si që ta dhe gjyshja ime, vendlindja dhëmbë. Edhe kudo që të shkosh, sigurisht si vendi jodë nuk ka. Por, perspektivat më të mëdhaja janë në qytetet më të mëdha. Dhe po mendoj që, do me thënë, për të jetuar dhe për të punuar është më mirë atje, se sa këtu. Në profesion jam psikologe, edhe tani po bëjë dhe një master të dytë, master shkencor për psikologi klinike. Ju e dini pak mentalitetin e shqiptarve, si këtu, do me thënë, në Ballkan, në përgjithësi, që është shumë vështirë për këtë profesion, por do të mundohem, do me thënë, të gjej një punë në Tiranë. Jo në fshat, po edhe në presë, janë të gjithë, do me thënë, sa kanë baruar gjimnazin, ose kanë ikur jashtë, ose kanë vazhduar fakultetin në Shkup ose edhe në Tiranë, edhe pastaj kanë ikur.
Pas fakultetit të gjithë kanë ikur për mastera ose ndaqë edhe për punësim. Traditat këtu vazhdojnë. Vazhdojnë ashtu si që ka treguar dhe histori gjyshja, ashtu si që tregon dhe mami, do me thënë edhe sot zbatohen, edhe dasmat kur bëhen, do me thënë gjdo verë që kemi shumë dasma, të njëta tradita vazhdojnë të jenë, vetëm se nuk bëhen dasmat në shtëpi, por bëhen në për restorante, në për lokale. Dhe do me thënë, e di që do të vazhdojmë edhe ne, edhe Brezion ka për të vazhduar atë tradit, edhe pse po hynë shumë këto dasmat moderne që kanë ardhur, do me thënë që ne i kanë sjellë nga Amerika, këta të rinjt ose që janë që kanë shkuar më përpara, por e di që ne që kemi mbetur këtu, ose ne që jemi rritur këtu, do të vazhdojmë me këto tradita. Greu moj lule, greu, aman greu moj, sa do të pleshe. Greu moj lule, greu, aman greu moj, sa do të pleshe. Ema është ëmbëlsira e familjes. Ajo çdo herë ka ditur këtë atmosferë të ngrohtë në familjen e tyre ta zbukuroj dhe t'i jap shumë dashuri përmes këngës. Kënga është një gjë që vërtet e dua. Fatkeqësisht nuk kam patur kohë të them kohë të merrem me këngën. Që kur vazhdova shkollën, domethënë studimet në Tiranë, nuk jam marrë me këngë. Më përpara asaj, në 2011-ën kam marrë pjesë në Voice of Albania, 2012-ën dhe 2013-ën në Top Fest, dhe pastaj kur vazhdova studimet, e lash pak më njan muzikën dhe vazhdoj ta lë më njan, nuk e kam lënë përfundimisht. Do e risjell përsëri. Duke ju uruar të shumëfishohet dashuria, respekti dhe të jenë shëndoshe mirë, unda me mbresa që do t'i kemi si dëshmi ndër vite dhe shembull të një familje prespane të veçantë. Cili është sekreti që jeni kaq të lumtur? Jemi të kënaqur, të lumtur jemi. Nuk e di si të them. O Zot, them shqyr o Zot, se në fillim kemi vojtur, edhe shqyr o Zot, diem të i kam me fëmi, me gjithë mirave. Dashuria dhe respekti, asgjë tjetër. Sot një këng do këndoj, veç për ty o gjyshja ime, e di mirë dhe se haroj, të shkaktova plot gëzime. Thank you.